Erion Veliaj nuk i ndal sulmet e tij në drejtim të Federatës Shqiptare të Futbollit. Numri 1 bashkisë së kryeqytetit ka urdhëruar inspektoriatin ndërtimor të bashkisë dhe policinë bashkiake të ushtrojë një kontroll të befasishëm në selinë e FSHF-s. Prania e inspektoriatit justifikohet me kontrollin e projektit të fushave, një lëvizje kjo e bashkisë së kontrolluar nga Veliaj që është në vazhdim e presioneve të vazhdueshme në kuadrin e zgjedhjeve në FSHF. Në lidhje me prezencën e inspektorëve të ndërtimit dhe policinë bashkiake, administratori i shtëpisë së futbollit Asan Gurabardhi u shpreh për mediat se ata nuk ishin në dieni të këtij kontrolli, ndërsa shtoi se Bashkia Tiranë ka të gjithë dokumentacionin e ndërtimit të zyrave të FSHF-s. Duket i çuditshëm që pse erdhën sot ato kanë mundësi më ardh, duket që pse vin sot me fjalë ku kjo, ju siç e dini, edhe tabela e madhe aty, leja ndërtimit ka dhënë 2017 dhe ka filluar ndërtimi në vitin 2017 dhe erdhën çuditërisht sot. Normalisht për këtë kontroll jo, sepse ne biles i vëmë në dispozicion dokumentacionin që kemi, lejen e ndërtimit të kërëtërshës, kërëtës, i pa një bon, kërkun hardën ashtu, gjithë kjo bukuri, gjithë kjo, është me lejë, lejë, i pa, nuk e dim, nuk abitëm që pse vinë në këtë ditë. Mendoni se është i qëllim shumë? Po, normalisht, pse vinë sot, si që ka shku gjithë, ne, doon, ditën, dje, par dje, këto dy ditë, tre ditë, i kanë ato. Pa diskutim, si kena bune, pa bashkin. Miqit lajmëruar më herë? Ja. Një veprim i tillë Erion Veliaj ndërmerret 3 ditë pas publikimit të audiopërgjimit, ku kryetari i bashkisë kërcënon hapur institucionin e futbollit me një fjalor rrugë gjatë mbledhjes së mbajtur pas ditën e 23 janarit, një natë përpara se të mbajshin zgjedhjet për shoqatën e Tiranës.